Përshëndetje të gjithëve. Atëherë mirë se vini në kanalin Astro Tarot. Sot do bëjmë një temë ndryshe, një temë për dashurinë. Nëse keni urdhër tek kjo video, do të thotë që gjithmonë ka një mesazh për ju. Mos harroni shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Dhe të gjithë ata që janë të interesuar për lexime private mund të kontaktojnë në adresën e emailit. Ju ftoj të ndiqni dhe videot e kaluara të këtij kanali, videot e muajit korrik, videot e javës së fundit të muajit qershor, por dhe me tema të ndryshme në këtë kanal. Dhe ftoj të gjithë ndjekësit e këtij kanali, për të gjithë ata që nuk kanë bërë akoma abonimin në këtë kanal, të bëjnë subscribe për të marrë videot në vazhdimsi. Dhe shohim energjinë që do na vi. Ju mendoni për personin dhe ne shohim energjinë që do na vi në lidhje me këtë dashuri. Dhe doli që në fillim karta e të dashuruarve. Këtu. Ju shoh, nuk e di, por kemi kartën e të dashuruarve. Ju shoh që ndjeni të pakënaqur nga një njohje, nga një lidhje ose ju jeni të pakënaqur se s'po gjeni akoma një person. Gjithsesi, ju shoh te karta e të dashuruarve keni një takim me personin, një pjesë prej jush mund të futeni në një njohje të re, ku ju keni investuar shumë te ky person, por keni marrë pak nga ky person. Ndërsa për pjesën tjetër ju shoh në takime, në finalizime, në lidhje me një dashuri. Gjithsesi, kemi rrotën e fatit, fati do t'ju ndihmoj për t'i çuar gjërat para në lidhje me një fillim të ri që do bëni, me një takim që do keni me një person që do njiheni, ose në rastin tjetër në lidhje me njohjet, lidhjet që ju keni. Dhe këtu kemi të bëjmë me energji po të vëmre. Këtu janë dy persona shumë të dashuruar me njëri tjetrin dhe shohim është jetat e Kupidit që bien mbi këta dy persona. Është një lidhje shumë e fortë, shoh, një energji nga universi, një lidhje nga universi. Gjithsesi, kemi energji toke, energji të luanit, por këtu kemi edhe energjinë e shenjës së luanit, por këtu kemi përsëri energjia e shenjës së luanit, demi, virgjëresha, akrepi. Por gjithsesi, janë lexime të përgjithshme, këtu përfshin gjitha shenjat. Dhe çfarë mendon ky person në lidhje me ju? Dhe dalin letrat në mënyrën më të shpejtë, nuk presim. Ju shoh që personi është në dilema. Mund të jetë duke menduar ndoshta nuk di çfarë të bëjë në lidhje me këtë dashuri, sepse shohim që ndihet shumë i dashuruar personi. Është një person që ka shumë emocione dhe dëshiron që nuk e di një rilindje të kësaj dashurie për gjithë ata që janë në njohje ose do kenë në lidhje. Por sepse e shoh që është, nuk e di, mund të ndihet dhe midis dy situatave. Mund të jetë një person që është në distancë dhe nuk di çfarë të bëj. Mund të jetë një person që mund të jetë edhe midis dy historive. Dhe shoh që këtu ka shumë emocione në lidhje me këtë dashuri. Por është një dashuri që do rilindi nga hiri. Në qoftë se deri tani gjërat nuk kanë shkuar mirë, shoh rilindjen e diçkaje në lidhje me këtë dashuri. Rilindje të emocioneve. Ndoshta ju do filloni të keni përsëri emocione në lidhje me një person. Ose ju mund të keni një rilidhje me këtë person. Dhe shohim energjinë tuaj dëgjues. Gjithsesi fati shoh që këtë rilidhje do ta çoj para, do ta ndihmoj për të shkuar para. Mund të keni qenë dhe të pakënaqur nga ana emocionale në lidhje me këtë person dhe kjo gjë do personin e fut pak në dilema në lidhje me ju. Dhe shohim çfarë mendoni ju në lidhje me personin. Atëherë, ju në lidhje me person, ju dëshironi një takim, një bashkim, një finalizim me këtë person, një martesë për pjesën tjetër.
jeni duke menduar rreth kësaj gjëje dhe po e mendoni shumë seriozisht. Ndërkohë, këtu kemi energjitë shenjave të ujit, tokës, energjinë e shenjës së luanit, sepse ju shoh që ju do gjeni forcën për të lidhur me këtë person, ose personi më saktë, sepse ishte energji e personit, ndërsa ju dëshironi një takim, dëshironi një bashkim, një bashkëjetesë. Pjesa tjetër ndoshta një martesë. Ju shoh të vendosur në qëllimet tuaja, jeni duke menduar seriozisht këtë lidhje që keni, ose këtë njohje, ose për pjesën e personave që dëshirojnë të futen në një njohje që në fillim të leximit që e vura re, ju dëshironi një takim ta çoni para në lidhje me këtë person, ndoshta për të njohur më mirë ose për të hedhur hapa të mëtejshme. Gjithsesi shoh fillime nga zerua, ju do dëshironi të riskoni në lidhje me këtë person. Ndoshta ndjeni shumë entuziazm, dëshironi të dilni nga zona e komfortit, të provoni diçka ose ju të provoni këtë dashuri, këtë njohje, ose në rastin tjetër këtë rilidhje. Dhe unë do marr një pako tjetër letrash për të parë si do shkoj kjo histori midis ju të dyve, ose do shoh energjinë e të dyve. Atëherë energjia e të dyve. Dhe unë mora letrat romantike. Unë shoh këtu që ju do çliroheni nga disa situata tensioni dhe stresi që keni kaluar në lidhje me një dashuri. Për të bërë këtë fillim të ri, dhe ju shoh që do merrni vendime. Ndoshta për të pasur një takim, për ta finalizuar këtë dashuri me këtë person. Dhe këtu kemi energjitë shenjave të ajrit, energjitë shenjave të ajrit të tokës, por kemi dhe të zjarit. Gjithsesi janë lexime të përgjithshme thanë. Ju shoh që do çliroheni nga disa situata që të vështira, stres, tension që keni kaluar në lidhje me këtë person, dhe do merrni një vendim, edhe pse një pjesë prej jush mund të jeni në një distancim. Pjesa tjetër mund të jeni në një ftoje emocionale, ose ju mund të jeni në distancë në lidhje me personin. Por shoh që ky person vjen për të pasur një takim, por dhe për ta festuar këtë gjë. Ndoshta për të festuar dhe për të qenë të dy së bashku. Dhe do shoh si do jetë në vazhdimsi energjia për të dy në lidhje me këtë histori. Si do jetë vazhdimësia, dhe doli vetë letra, dhe këtu kemi 10-ën e kupave. Kemi lajmet mira, ju shoh që ky person ndoshta dëshiron, është një person që ndoshta ju dërgon dhe këngë, nuk e di, ose është një person që kujton ato këngët që keni pëlqyer të dy së bashku në një rast, por në rastin tjetër është duke menduar ndoshta për t'ju dërguar një nuk e di, diçka që ka lidhje me një këngë, domethënë që mund të jetë edhe një këngë e përbashkët, një këngë e juaja, ose një këngë që ju për ky person ja u ka dërguar dikur. Dhe shohim një energji femërore, sepse është energjia maskullore. Shoh që është i rrethuar nga shumë energji këtu, por ndërkohë energjia femërore që është duke dëgjuar dhe duke e pritur me kënaqësi një lajm nga energjia maskullore. Dhe shoh që energjia femërore mban një lloj maske, nuk është se tregohet shumë e hapur. Po të vëmë re këtu, energjia femërore është një balkon, energjia maskullore është duke kënduar. Dhe shoh që energjia femërore, edhe pse mezi e pret një lajm, përsëri tregohet e mbyllur, sikur vendos një lloj maske, sikur nuk do ta shfaqi, nuk do të shfaqë ato ndjenjat që ka në lidhje me këtë dashuri, edhe pse është shumë e dashuruar, shohim sepse e pam këtu. Dhe shoh, nuk e di, por mund të jetë dhe një dashuri që ka lindur më përpara dhe
dy persona që në një rast mund të jeni njohur në një udhtim, ose në rastin tjetër ju keni dashur të bëni një udhtim së bashku dhe ju shoh që nuk e di, por diçka sikur jeni në dilema në lidhje me një udhtim. Mund të jetë që ky person është në distancë, dëshiron të vi drejt jush dhe është në dilema nëse do vi ose jo. Në rastin tjetër, ky person mund të jetë në dilema për të shkuar diku së bashku të dy. Dhe shohim ose mund të jetë mund të jetë dhe një person them që është në distancë sepse kemi karocën këtu, por mund të jetë në dilema nëse do vinë në këtë udhtim ose jo, sepse personi është i dashuruar, dërgon lajme të mira, ju poston një këngë, ndoshta në rrjetet sociale ose diçka tjetër. Dhe shoh që ky person dëshiron të marrë dhe të japi me ju, ndoshta të shkëmbej mesazhe ose për të qenë të dy së bashku nga afër. Dhe ju shoh të dy të ulur në një park, ndoshta një takim, por tregon edhe që të dy persona, të dy energjitë dëshirojnë të japin drejtim të kësaj dashurie, sepse shoh diskutime të qeta këtu në lidhje me këta persona. Dhe po të vëmë re këtu, energjia femërore është një energji pak, nuk e di, e llastuar, tekanjoze më duket, ndërsa energjia maskullore është duke përdorur gjitha format për ta bërë për vete energjinë femërore. Dhe kemi kartën e karocës, energjia shenjës së gafores. Këtu kemi energji të shenjave të ujit, energji të shenjave të tokës, përsëri tokë ajër dhe energjia e gafores. Gjithsesi tham, energjitë nuk kanë shumë rëndësi. Ju shoh që ju do jeni duke i dhënë drejtim anës emocionale, ndoshta energjia maskullore është përsëri duke menduar këtë udhtim. Mund të jetë edhe një udhtim që e ka planifikuar dikur në lidhje me ju, ndoshta ka qenë në dilema, nuk është realizuar ky udhtim, dhe tashmë e shoh shumë të vendosur për t'i dhënë drejtim dhe për të shkuar diku, ose ky person të vi tek ju. Dhe do të dëshiron që t'i japi drejtim kësaj dashurie, sepse shoh që ka shumë emocione në lidhje me ju. Shoh një energji maskullore që është shumë entuziast, shumë karizmatik, vjen nga ky udhtim, sepse jemi te kalorësi i shkopinjve dhe kemi energji zjarri dhe energji ajri këtu. Është duke menduar, është me një tufë lule në dorë dhe dëshiron ndoshta t'ju bëjë një surprizë në lidhje me këtë dashuri. Po shoh që mund të keni pas kundërshtim mendimesh me këtë person. Ose ky person mendon që mund t'i duket dhe diçka e padrejtë në lidhje me një rilidhje që dëshiron të bëjë me ju. Sepse shoh ndoshta kjo është arsyeja sepse ky person mendon që mund të jeni midis dy personave ose mund të jeni në një trekënd, sepse energjia maskullore mendon që energjia femërore kujdeset edhe për dikë tjetër. Dhe kemi treshin e shpatave këtu dhe nuk dëshiron të zhgënjehet nga kjo dashuri. Por gjithsesi shoh që është shumë i emocionuar, të dy personat janë shumë të emocionuar, kanë një takim me njëri tjetrin, dëshirojnë të stabilizojnë anën tyre emocionale ose këtë dashuri, duke shkuar diku, duke kaluar së bashku kohën, por shoh një energji maskullore që mban maskë në fytyrë. Energjia femërore është me drejt për drejt. Energjia maskullore mban një lloj maske akoma. Edhe pse pam që në fillim e mbante energjia femërore, nuk ishte shumë e hapur, ndërsa tani është energjia maskullore ajo që mban këtë maskë, që tregohet mban diçka të fshehtë, sepse shoh që ky person është ndoshta bëhet xheloz në lidhje me ku energjia femërore mund të përkujdeset edhe për një person tjetër, ose mund të jenë midis dy personave. Dhe ja shohim se si do shkoj.
Dhe unë shoh dy persona dhe kemi kartën e diellit që tregon shkëlqim. Nuk e di, por mbas një takimi ju shoh që ju do ndiheni shumë të lumtur me njëri tjetrin. Dhe këtu jemi në energjinë e shenjës së luanit. Do keni sharm, do shkëlqeni, dhe ju shoh që mbas këtij takimi do ndiheni më të lumtur me njëri tjetrin. Dhe shoh përsëri një takim të bukur me ju. Më thënë një romancë më saktë është kjo. Shoh një energji vërtet shumë e bukur, sepse ju shoh në takime, ndoshta mund të jetë edhe në muaj ngusht, sepse jemi në energjinë e luanit, një takim me këtë person, por ndërkohë shoh që do keni dhe romanca me këtë person, duke shkuar në vende të ndryshme, duke mbyllur diçka nga që mund të keni pasur nga e kaluara, dhe ju shoh që do ndiheni shumë entuziast, shumë romantik në lidhje me njëri tjetrin. Atëherë unë do marrë dhe një mesazh nga angjit dhe shohim se çfarë ju thonë. Në lidhje me këtë dashuri. Atëherë kemi numrin 3, angjëllin Gabriel, numrin 3, dhe ju thot është një periudhë shumë e pasur, thot, po lindin ëndrat tuaja dhe ëndrat tuaja janë në lidhje me këtë person, sepse shohim që në fillim të leximit, shohim dy persona që janë shumë të dashuruar me njëri tjetrin. Dhe ëndra juaj është që të jeni me këtë person, dhe unë shoh që ju realizoni një takim, romancë, do jeni së bashku, do shkëlqeni, do ndjeni shumë të lumtur me këtë person, por ndërkohë shoh që do keni dhe shumë emocione me njëri tjetrin. Dhe ju shoh që do jeni gjatë gjithë kohës bashkë. Ndoshta për ta forcuar akoma më shumë këtë dashuri. Dhe ju thot që përqafoni veten, por edhe personin tjetër. Më thënë përqafoni këtë dashuri, sepse është një periudhë e pasur ku ju do keni ëndra në lidhje me personin tuaj, në lidhje me këtë dashuri. Unë do marrë dhe një tjetër, gjithsesi, dhe doli vetë. Dhe kemi numrin 7, që është energjia e karrocës. Dhe ju thotë është një moment shumë i rëndësishëm, ku ju do të jepni drejtim kësaj njohje ose lidhje. Dhe do shikoni me qetësi se çfarë ju doni. Por do shkoni dhe drejt diçka e të panjohur. Në qoftë se ju ndoshta krijoni një njohje të re, atëherë është diçka e panjohur për ju. Në rastin tjetër, në qoftë se keni qenë në distancë, në një shkëputje, në distancim emocional, atëherë do t'ju duket si diçka e re në lidhje me këtë person, sepse shoh që do ndiheni shumë të dashuruar, do jeni shumë romantik, por dhe shumë të lumtur mbas një takimi që ju do keni. Atëherë kjo ishte për ju përshëndes të gjithëve, mos harroni shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Dhe ju ftoj të ndiqni dhe videot e kaluara të këtij kanali, dhe të gjithë ata që janë të interesuar për lexime private mund të kontaktojnë në adresën e emailit. Ju uroj dëgjim të këndshëm të kësaj videoje, atëherë dëgjojmë në videot e radhës.